Pas skandalit të mbetjeve të metaleve toksike, Sali Berisha ka harruar hallet e veta dhe po mbron kompaninë turke Kurum, duke thënë se kontenjerët me mbetje që u kapën në Tajlandë e Kinë nuk janë të asaj kompanie. Por dy dokumentet që po publikon pamfleti zbulojnë arsyen pse Berisha po mbron mafiozët e Kurum, me të cilët ka pasur raporte pazarësh e interesash private gjatë pushtetit 2005-2013, krijuar me bazë përmbajtje krimi ekonomik mjedisor, duke shkelur dhe ligjet e konventat ndërkombëtare të sigurisë mjedisore. Bëhet fjalë për dy vendime qeverie, të firmosur brenda dy muajve nga ish-kryeministri Sali Berisha, e duke bërë ndryshime të shpejta, me të cilët autorizonte vetëm kompaninë Kurum me status monopoli të importonte nga Serbia mbetje metalike të rrezikshme të çdo lloji. Në VKM numër 1078, datë 29/12/2010, Sali Berisha thotë: "Autorizohet kompania Kurum për importin e 300.000 ton mbetje metalike nga shteti i Serbisë në Shqipëri për periudhën 1 janar-1 dhjetor 2011. Duke i kaluar tranzit në përmjet Malit të Zi, ndër mbetjet e përcaktuara për të sill nga Serbia në Shqipëri, Sali Berisha i dha kompanisë Kurum monopolin e importit të mbetjeve të gizës, hekurit, çelikut e metaleve të tjera në copëza të vogla, ashkla, feta, mbetje, bluetje, pluhur, sharrimi e lëshimi rifugio, e në çdo lloj trajte, sipas përcaktimeve të BE konventës së Bazelit. Këto 300.000 ton mbetje metali të Serbisë që Sali Berisha i lejoi të futeshin në Shqipëri nëpërmjet kompanisë Kurum si monopol vetëm prej saj, ishin e janë jashtë listës së gjelbër dhe konsiderohen mbetje toksike me rrezikshmëri të lartë në bazë të konventës së Bazelit, në bazë të ligjit ndërkombëtar të mjedisit dhe urdhëresës së Këshillit të Evropës. Serbia duhet i klasifikonte këto mbetje të rrezikshme, të ndaluara për riciklim, dhe duhet i asgjësonte brenda territorit të saj në prezencë të agjencive ndërkombëtare. Por ish-kryeministri Sali Berisha urdhëroi e lejoi të silleshin e shkrijeshin në Shqipëri, ndërsa mbetjet e mbetjeve të hidheshin në mjedis të hapur në Elbasan, ndërkohë që vetë Serbia nuk i riciklonte. Raporti i Europol me kodin EUZAAL-12/1, datë 9/2011, referua raportit të shish numër 0017.al, datë 4/9/2010, pra një muaj para daljes së vendimit të Sali Berishës, thuaj se 300.000 ton mbetje të rrezikshme metalike të parricikluashme që Shqipëria po importon nga Serbia janë biznes i organizuar mes serbo-boshnjakut Damir Fazliç dhe pronarëve të kompanisë turke Kurum, me aktivitet në qendrën metalurgjike të Elbasanit. Ndërsa Sali Berisha, që e kishte Damir Fazliç këshilltar për ekonominë, sigurinë kombëtare dhe mik shtëpie e ortak të vajzës së dhëndrit, më 12 dhjetor 2010 firmosi monopolin e importit të mbetjeve të rrezikshme nga Serbia në Shqipëri. Në raportin e Europol, thuhej se Kurum po merrte nga Serbia e po sillte në Shqipëri me dokumente false mbetjet metalike toksike të ndaluara për riciklim e prodhime hekuri, duke krijuar një korridor të lirë kalimi tranzit korruptiv në Malin e Zi me mafjen zyrtare të këtij shteti. Alarmi i mbyllur që dhan BE dhe Europol detyroi ish-kryeministrin Sali Berisha që pas 2 muajsh, më 9 mars 2011, të nxirrte VKM numër 187, me të cilën ndryshoi formalisht sa përsye faqe vendimin numër 1078, datë 29/12/2010, ku thoshte: "Kompania Kurum për çdo sasi e ngarkesë mbetjesh që importon nga Serbia duhet ta shoqërojë me dokumentacionin e nevojshëm, dhe për çdo ngarkesë duhet të ketë dokumentin e lëvizjes ndërkufitare të tyre, me përcaktimin e detajimit të listës së llojeve të mbetjeve dhe me raport analiza të radioaktivitetit." Vion.